Të nderuara familje të dëshmorëve, bashkëfjatar të fshatit Breznicë, të nderuar simpatizant, miq, antar të Partisë Demokratike. I nderuari dhe i respektuari kryetar i parë shqiptar në komunën e Bujanovësit, zotëri magjistër Nagib Arifi. Një përshëndetje e veçantë i bëjmë kryetarit të komunës së Dardanit, zotëri magjistër Shaib Surdullit. I cili me prezencën e ti na nderoj dhe e mallështoj këtë tubim elektoral. Të nderuar bashkëfshatar, sot ne përbëjmë fushat duke pas parasysh se shumica e fshatarve të fshatit Breznicë me plot dëshirë kanë vendosur për krajën e programit të Partisë Demokratike. Kryetari magjistër Nagib Arifi në mandatin e ti si kryetar i parë i komunës së Bujanovësit ka realizuar shumë projekte kapitale në fshatin Breznicë. Projekte që ndikuan që fshatarët e fshatit Breznicë të bëjnë një jetë normale dhe të lumtur. Andaj, të nderuar bashkëfshatar, për të vazhduar këto projekte kapitale, juftoj që me 6 maj të dilni masovikisht në zgjedhje dhe ta rrethoni numrin 1 në krye me magjistër Nagib Arifin. Sepse ky njeri është atë që premton dhe e realizon. Andaj slogani ynë është: ne jemi të fjalës. Ju faleminderit.